Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në radiotelevizionin publik të Kosovës. Nga sot hyn në fuqi masat e reja anti-Covid të miratuara mbrëm nga qeveria e Kosovës. Këto masa përfshin kufizimin e lëvizjes nga ora 22 deri në orën 5, ndërsa edhe veprimtaria e gastronomisë do të lejohet të zhvillohet deri në orën 21. Sipas vendimit të qeverisë, nga sot çdo person që hyn në Kosovë duhet të posedojë certifikatën e vaksinimit me 3 doza kundër COVID-19, apo për ata që i kanë vetëm 2 doza, u duhet edhe testi negativ, jo më herët se 48 orë para nisjes. Kjo nuk vlen për shtetasit e Kosovës, pasi për shtetasit e Kosovës që nuk i kanë 2 doza të vaksinës, ata janë të detyruar të kryejnë karantinim shtëpiak për një periudh prej 7 ditësh që nga hyrja në territorin e Kosovës. Lidhja demokratike e Kosovës ka ngritur dyshime se numri i të infektuarve me variantin Omikron është shumë më i madh se shifrat aktuale. Ish-ministri i shëndetësisë Arment Zema i tha se Kosova po përballet me rritje enorme të rasteve me virus për shkak të paaftësisë së qeverisë kurti. Në rast se vendi shkon në mbyllje për shkak të rritjeve të rasteve, Zema i tha se qeveria duhet të japë dorëheqje. Lidhur me masat e reja anti-Covid, ka reaguar edhe kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radina, i cili tha se është kundër këtyre masave dhe se qeveria Kosovës keq menaxhimin e situatës po ja faturon gastronomëve dhe qytetarëve të vendit. Ndër të tjera, Radina i në profilin e tij në Facebook i ka bërë thirrje qeverisë që të jetë më e përgjegjshme përballë situatës pandemike, duke analizuar mirë masat e jo duke ndërmarrë veprime ad hoc. Ndërkohë, qeveria e Kosovës ka ndarë mbrëm edhe 10 milion euro për tejkalimin e krizës energjetike. Ndërkohë, korporata energjetike e Kosovës ka njoftuar se punimet në njësinë B2 të termocentralit Kosova B kanë përfunduar dhe janë në fazën e testimit dhe startimit të kësaj njësie prodhuese, e cila është jashtë funksionit që nga 14 dhjetori. Si pasojë mos prodhimit të rrymës nga njësia B2, Kosova ka importuar 50 milion euro më shumë energji elektrike. Ambasadori i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeff Hovenier, përmes një videomesazhi ka treguar angazhimin e tij politik në të kaluarën dhe lidhjet e forta që ka me rrugëtimin e Kosovës për liri dhe pavarësi. Unë jam Jeff Hovenier, ambasadori i ri amerikan në Kosovë. Adresimin e ti e nisi në gjuhën Shqipe, e duke të rëguar se për të Kosova dhe historia e saj nuk janë të panjohura. Ambasadori i ri Amerikan Jeff Hovenier tha se të arriturat e Kosovës në vitet e fundit janë mrekulli. Të arriturat e Kosovës për 13 vitet e shkuara janë thjesht mrekulli, një demokraci e gjallë, ekonomia e aftësi dhe leadership i Kosovës për te kufive. Hovenier premtoi se do të angazhohet në synimet e përbashkëta. Madje, ambasadori amerikan renditi premtimet e tij. E para, një Kosovë e angazhuar plotësisht dhe integruar në rajon, Evropë dhe në institucionet euroatlantike, me raportet të përmirësuara dhe të normalizuara me fqinjt. E dyta, një Kosovë me institucione publike të qëndrueshme, të besueshme dhe efikase që ofrojnë shërbim, ndaj drejtësisë, i mbrojnë të drejtat dhe lirit e gjithë Kosovarve. Dhe e treta, një Kosovë me ekonomi të qëndrueshme, dinamike që tërheq investime, mbron mjedisin, dhe mban në vend talentin inovativ. Hovenier tha se pas vendosjes në Prishtinë do të angazhohet për forcimin e mëtem të lidhjeve në mes Kosovës dhe Amerikës. Lidhemi tani drejt për drejt me prekazin ku kryeministri i vendit Albin Kurti bën homazhe me rastin e 24 vjetorit të sulmit të dytë nga forcat serbe ndaj familjes Jashari. Atje kemi gazetarën ton Trina Zuka. Përshëndetje Trina, dhe cilat janë të rejat nga prekazi?
Po, atër përshëndetje për ju në studio dhe të gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Si që thate dhe ju, sot do thot është përvjetori i sulmit të dytë, saj përket do thot familjes Jashari, ku për ndër të kësaj sot gjadit janë organizuar aktivitetet të ndryshme, ku nga ora 9 faktikisht do të vjen të vizitoj Kryeministri Kurti, si dhe Ministri i Kulturës, Rinis dhe Sportit Hajrolla Çeku. Ne, si që po e shohim, tani më veç se ata kanë ardhur për të zhvilluar këtë vizit, ku pastaj do të vazhdojnë do të thot me homazhin, ndërsa në ora 9:10 do të ketë ecje deri te kullat, pastaj do të ketë takim me familjen Jashari, si dhe në orën 9:30 do të ketë vizitë sa i përket ndërhyrjeve emergjente të shtëpisë, do të thot projekt ky i cili edhe është bërë do të thot nga Ministria e Kulturës për renovimin e tyre. Ndërsa, sa i përket do të thot këtyre aktiviteteve, këto aktivitete pritet të përfundojnë dikon rreth orës 9:45. Kaq nga kjo lidhje direkte, ne ju lëjmë pamje pasi që Kryeministri Kurti, Ministri i Kulturës Hajrulla Çeku veç se kanë ardhur dhe po e zhvillojnë faktikisht vizitën dhe homazhet e kompleksit Adem Jashari. Për drejt me pamjes nga prekazi dhe presim se ndoshta do të kemi ndonjë deklarat nga Kryeministri në këtë përvjetor të 24 të sulmit të dytë ndaj familjes Jashari. Pra të nderuar shikues, qëndrojmë me pamje të drejt për drejta nga prekazi. Thank you.
sot me rastin e 24 vjetorit sulmit mbi Jasharajt në 22 janarin e vitit 1998 aso kohë, erdhëm që të bëjmë homazhe tek varret e tyre dhe njëkohësisht më pas të shikojmë se si janë duke u bërë ndërhyrjet emergjente në kullën e Jasharajve, si janë duke u bërë ato shtrëngimet fillestare në mënyrë që kjo ndërtesë të mos degradohet dhe të mbrohet. Sot janë bërë pra 24 vjetë prej kur forcat e shumta policore e ushtarake të Serbisë janë mësyen gjatë luftës qërimtare për herë të parë kullës e Jasharajve, me qërast i patën plagosur Selvete Jasharin, vajzën e Hamz Jasharit, dhe Iliriana Jasharin, vajzën e Rifat Jasharit. Selvetja më pas vritet gjatë epopesë UÇK-s me 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998. Pra, para se të ndodhë të epopeja UÇK-s, ka pasur sulme mbi këtë kull. Madje, sulmi i parë është qysh në vitit 1991, pra para më shumë se 30 vjetëve, dhe ne e kemi obligim institucional kombëtar e shoqëror që këtë objekt të historisë veçantë të Kosovës dhe kombit shqiptar në përgjithësi ta mirëmbajmë sepse është një margaritar i historisë sonë të lavdishme e njëkohësisht edhe të dhëmshme. Të nderuar shikues, ishim drejt për drejt me prekazin ku kryeministri i vendit bëri homazhe me rastin e 24 vjetorit të sulmit të dytë nga forcat serbe ndaj familjes Jashari. Ne këtu edhe përfundojmë edicionin e lajmeve për të takuar në edicionin e radhës. Mirupafshim.